Tërë. Shikojeni. Ka dalë mbushja brënda. Komplet kremi. Sa e butë. Dhe shpifet. Ka dalë. Aleku, mirë se erdhët në kuzhinën e Esmes. Sot, ne do të bëjmë në ëmbëlsirë. Do të bëjmë trokenqa të ëmbël. Herë, për të përgatitje duhet një kohë përvez. Qërë këtë, shishar. Dhe qërë gota vaj. Dhe dhe fund, për të balancuar, si të më shqenë, dhe dhe dy kokra krip. E vazhdoj me përgatitjen. Ja pasu dhe mështinu dhe sarroni të aljuni pak me vaj. Pa, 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 më pa të. Këtë me në? Ma me pa të. Të zbutët? Pa, që. E, në dhe bëjmë trekanqa si të pazarit. Pa, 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 pa. Shëse, ihe. Dhe bëjmë trekanqa të ëmbël. Ma me pa të, ha që më që të. A, mi, ma dhe në kom. Ta e lëmë të pushoj. Tërë, si u thash, ne dhe bëjmë trokenqa të ëmbël dhe dhe t'i hapim, si kemi hapur, byrekat. Dhe vendosim vaj. Vaj. Ke? Tavolina. Ne marim petën e parë. Dhe hapim buzët në fillim, në pak. Hapim buzët, vendosim dorën a poshtë dhe treheshim nga dalë në këtë mënyrë. Tërësi që shikoni, kemi hapur komplet. Dhe fillim, bëjmë trekenqin. Vendosim në fillim. Pjesën e parë, pastaj pjesën e dytë, dhe formojmë trokenqën e parë. Këtë mënyrë bëjmë të gjitha të tjerat. Atëherën e mbaruam dhe do të vendosim në fortëpiqen. Atëherë këtu kemi vendosur, kemi bërë kremin. Këtë kremin kemi vendosur një godë e gjysë, në plastike, ka që malë, një godë e gjysë me qumësh. Kemi hedhur një lukë gjallë. Kemi hedhur gjithashtu gjysë gote, shiqerë. Një kokër vezë, dhe i kemi frazur gjithë dhe posë, dhe se është bërë një krëmë. Ka që mirë. Dhe, do të mbushim trokenqa në qatë. Marim në këto kokat e pasiqëris, këtim në anam e prapme, e vendosim, bëjmë një vrim të në mes, edhe e shtypim këta. Këtim dhe në anat jetër, edhe, unë bërsht, vendosim dhe sipër. Që vazhdojmë me të gjithë tjerat. Se që shikoni, kemi mbushur të trecepa,
Vendaw sinto. Ebende ko ng final. Ko hindi nita. Tara, sarang ulit, abang subscribe. Abang share, like. Dahil, nandis na video dito. Assalamualaikum.